nuk jemi të morë në ashtë përmduk. Hesni për skej taburit e mosëm hesni në përmjës taburit më kura, mërde, hëtë! O bacë, o qaj në të të bomëra? Pa dhe të martura unë me meritim, ti me fiturën. Aj e 100 zeza më një avan aty në. S'mon është mene gjithë jetën të vajtu, oj, kunat jo. Shtire ka pas me rujtja ti me jo, po shtire alo e ka valaj. Po, a? Po ti lete paske. Ku të vjen ma lete ma ngatë? Sinan. Dhe mirë. Për këtë punë, mama së më hajde në shpi. Po që përdo këtë kësi hove, edhe mbela për dejka me nashti. Jo, jo, e non, nuk shkojmë kërka ma lakë, vështë të në probar. Se dhe jo mund të shëmë, me në disë për presë më hurë. Ani që, nona, po hi me një arpe bëj gotë edhe pjo thiruj. Mos në shta për një me është të deshtë me më shilu, dhe. Li prefiturë më sol pali dhe ku ke niti që më shajle të u, dhe. Bo në gujë e janë. Edhe as ty, as qikat kërë si ngocim. Ka hi një tutë mos i ka ngoca i pisë. E ju ka thonë e sen. Tani ato për që ato si ndalë. Qysh besë për të vjenë gjyna për vorën e vlau tëndë? E për qëta dy fëmijë e ti, ma bre, qësh për mund është kështu me folë, bej pa ftyrë. Te keni tri, e s'po kom vakët shumë. Sa ta tjetë e prej si lojmin tem, për ata zginin e juj. Idrizi dhe ka me pështu pëj teje? O, s'ka gajle, prej ka e vjen taksirati ati i veç. Motra jo të po të në qështu. Se unë hiq razisim kon mi ngull të ahu i këtu. Pa jo ka doshtë. Edhe marë me të që to qa pa të thonë. Erën tjetër, kur të vi që tu, që ta s'du mi pa ngull t'hiq. Tjetër s'di kush keni borë, më herët. Erdhe, qka si tha, hore bëni. E kësi hovi që shpesho, tu kanë sos udhët. E mi, vë! E, shonë një! E, bërë t'i shka, bre! Shonë